Ngjarja e së martës në Tiranë, ku një pako me 300 gram C4 u gjetë në parkingun e një qendre tregtare, pranë makinës së biznesmenit Nureddin Suli, e cila do të komandojë me telefon, solli edhe një herë në vëmendje faktin që në tregun e zi vazhdojnë të shiten pa asnjëlloj problemi karta SIM. Në tregun e zi mund të blesh pa u regjistruar një kartë dhe ta përdorësh atë për çfarëdo lloj qëllimi, edhe pse ekziston një urdhër për regjistrimin personal të çdo poseduesi të kartave. Autoriteti Komunikimeve Elektronike dhe Postare në bashkëpunim me Ministrinë e Brendshme prej shkurtit të vitit 2014 kërkoi regjistrimin individual të numrave të celularit për të shmangur keq përdorimin e tyre për shpërthimet e telekomanduara. Dy vjet pas këtij urdhri ne do të tentojmë të blejmë një numër të paregjistruar në tregun e zi. Do të si kalova? Më kanë që ku mund të gjejmë një celular të shitem. Fiksi, legju gotave, ju keni shumë frikë. Pse? Nuk keni ne kamerë të shemë. Po s'ka mërë përse, po s'ka pak dhe në fletë, më duhet një numër. Që numër duhet? Së tjetë, se në WhatsApp do t'a instaloj. Që tjetë, s'ka problem? Së legë me ti? Së legë shqitë, të s'ka problem? Rëpi legë, 15-20. Po të djetë që jam mirë do ishte, po. Ato, shu, dhe më pali disë, se po të qanë dhe dhe. Jo, që t'japë. Më dhikët. Se e kamerën të qëtë në gurë, gama. Duhet të regjistrën të funë, apo është t'jatë? Futën telefonë e kënë rejvullë, ka i di me thonë. Në të ebër, si për bërë. Karta e gjetur të martë në telefonin që ndodhej pranë lëndës shpërthyese ishte aktivizuar vetëm një ditë më parë dhe në të janë gjetur dy thirje të humbura. Me sa duket autorët kanë tentuar ta shpërthejnë eksplozivin dy herë, por kanë dështuar.